Shikues ndëruar, mirë se erdhët në emisionin Betimi për drejtësi. Kemi vendosur sot që të flasim për njërën ndër qendrat më problematike korrektuese, Dubravën. Në këto hapësira të këtij burgu, pas përfundimit të luftës, ka ndodhur një seri e ngjarjeve negative. Problemet me kushtet e jetesës, mos realizimi I të drejtave të burgosurve dhe siguria në këtë qendër kanë bërë që shpesh të organizohen edhe greva nga të burgosurit për shkak të paknaqësive të shumta. Sot kemi vendosur që të flasim për sigurinë, për kushtet dhe për funksionimin e qendrës korrektuese në Dubravë. Çka ofron burgu I Dubravës? Cila është gjendja e sigurisë? Si ka ndodhur arratisjet spektakulare nga ky burg? Si ka bashkëpunuar stafi për këto arratisje? Çfarë thot menaxhmenti për këto arratisje? Çfarë thot njëri prej protagonistëve të arratisur 4 herë nga burgjet, Bujar Basha? Pse futen mjetet e palejushme në burg si telefonat celular, armët e ftohta, të nxehta dhe droga të ndryshme? Kush I lejon këto? Sa ka veprimtari korruptive brenda këtij burgu? A ka të atill që janë zot brenda burgu Dubravës? Sa realizohen të drejtat e të burgosurve? Cilat janë ankesat e të burgosurve? Sa arrin të burgosurit që të risocializohen për t'ju kthyer jetës normale në liri? Për të gjitha këto do të ndisni intervistat me menaxhmentin e qendrës korrektuese në Dubravë, si dhe rrëfimet ekskluzive të disa të burgosurve që vuajnë dënimet në këtë burg. Para se të vazhdojmë me temën për problemet në burgun e Dubravës, ju ftoj të ndisni rubrikën tonë të rregullt në kërkim. Astrid, Gashi, I lindur me 23 prill 1972 në Deçan, kërkohet nga Interpol si I dyshuar për veprën penale, vrasje në tentativë. Shpend Hyseni, I lindur me një shkurt 1971 në Lipjan, gjatësia 1,70 m, pesha 60 kg, ngjyra e flokëve e zezë, ngjyra e syve e zezë, kërkohet nga Interpol si I dyshuar për veprën penale, vjedhje. Bujar Demaj, I lindur me 23 prill 1973 në Tropoj të Shqipëris, kërkohet nga Interpol si I dyshuar për veprat penale, vrasje e rënd dhe mbajtja në pronësi, në kontrol, në posedim ose në shfrytëzim të paautorizuar të armëve. Të gjithë qytetarët që në çfarëdo rrethane kanë informacione lidhur me vendodhjen e këtyre personave të dyshuar, ta njoftojnë policinë në numrin e telefonit 192. Tani shikues ndëruar të shohim për sa afërmi qendrën korrektuese të Dubravës, për të kuptuar më shumë për jetesën, për kushtet e të burgosurve dhe për sigurinë në këtë burg. Qendra korrektuese e Dubravës ka një sipërfaqe prej 125 hektarëve tokë. 24 hektarë janë të rrethuar me mur, brenda së cilës gjendet qendra e banimit të burgosurve, ku janë të vendosura 8 pavione. Gjysma e sipërfaqes të rrethuar me mur përdoret si zonë industriale, ku është e zhvilluar bujqësia dhe disa sektor të punës, ku banojnë të burgosurit, që janë të dënuar me më pak se 5 vite burgim. Të burgosurit janë të vendosur në 8 pavione banimi. Në pavionin 1, I cili aktualisht gjendet në renovim, janë të pranuar të burgosurit e rinj me dënime të shkurtra deri në 6 muaj. Në pavionin 2, janë të vendosur të paraburgosurit. Në pavionin 3, janë të vendosur të burgosurit të kategorizuar si të burgosur të avancuar. Tash për tash, si pas menaxhmentit të këtij burgu, kushtet dhe mundësit janë të vogla për angazhimin e tyre në punë. Në pavionin 4 janë të vendosur të burgosurit të dënuar deri në 10 vite burgim. Në pavionin 5, po ashtu, është regjimi standard, regjimi themelor, si dhe të dënuarit që kanë rënë desh me rendin shtëpiak dhe kanë bërë shkelje, pra vendosen në vetmi. Në pavionin 6 janë të vendosur të burgosurit me dënime të plotfuqishme, që po ashtu janë të avancuar dhe të angazhuar në punë. Në pavionin 7, I cili është aneks përcjellës I spitalit të burgut, janë të vendosur të burgosurit me nevoja të veçanta. Në pavionin 8 janë të vendosur të paraburgosurit me rrezikshmëri të lartë dhe shumë të lartë, dhe aty mbahen deri në mundësinë e transferimit. Në pavionin gjysmë të hapur janë të vendosur të dënuarit me dënime deri në 5 vite. Në pavionin e spitalit janë të vendosur pacientët dhe të sëmurët mental, ku ofrohet ndihma mjekësore për posrasteve të rënda, të cilat dërgohen në qendra tjera spitalore. Në burgun e Dubravës gjendet edhe pavioni D I dëshmitarëve të mbrojtur.
ndërsa të burgosurit që vuajnë të dytën e dënimit dhe kanë sjellje të mirë, duke I përmbushur kriteret ligjore, mund të përfitojnë vikend së paku një ose dy herë në vjet. Në të gjitha këto pavione, sipas të dhënave të shërbimit korrektues të Kosovës, janë të vendosur 957 të burgosur që janë në vuajtje të dënimit apo mbahen në masën e paraburgimit. Në kategorinë të burgosurve që e vuajnë dënimin në këtë qendër, janë gjithsej 773 të dënuar. Prej tyre, prej moshës 18 deri në moshën 25 vjeç, janë 143 të dënuar. Prej moshës 26 deri në 45 vjeç, janë 490 të dënuar. Prej 46 deri në 60 vjeç, janë 106 të dënuar, ndërsa mbi 60 vjeç janë 34 të burgosur të dënuar. Prej 773 të burgosurve që vuajnë dënimin, 91 të burgosur janë të dënuar për veprën penale, plaçkitje, 143 janë të dënuar për vjedhje, 212 janë të dënuar për vrasje, 9 janë të dënuar për plagosje, 14 janë të dënuar për dhunime, 2 janë të dënuar për kundërvajtje, 118 janë të dënuar për drogë, ndërsa 185 të burgosur janë të dënuar për vepra tjera penale. Prej 773 të burgosurve, 71 prej tyre janë të dënuar me burgim deri në 6 muaj, 48 të burgosur janë të dënuar deri në 1 vit burgim, 91 të burgosur janë të dënuar deri në 2 vite burgim, 226 të burgosur janë të dënuar deri në 5 vite burgim, 247 të burgosur janë të dënuar deri në 15 vite burgim, ndërsa 90 të burgosur janë të dënuar deri në 40 vite me burgim efektiv. Në qendrën korrektuese në Dubrav, përveç të burgosurve me dënime të plotfuqishme, mbahen edhe personat e paraburgosur. Prej 184 personave të paraburgosur, 15 prej tyre dyshohen për veprën penale të plaçkitjes, 26 të paraburgosur dyshohen për vjedhje, 52 të paraburgosur dyshohen për vrasje, 1 dyshohet për plagosje, 1 dyshohet për dhunim, 36 dyshohen për droga, ndërsa 53 të paraburgosur të tjerë dyshohen për vepra tjera penale. Shikues ndëruar e shikuat këtë prezantim të qendrës korrektuese në Dubrat. Për të mësuar rrëth kushteve, trajtimit të burgosurve dhe sigurin në këtë burg, ne kemi intervistuar menaxhmentin dhe disa të burgosur të dënuar. Në këtë burg në gjashëm, sikur se në për filma, ka pasur arratisje të të burgosurve dhe grupeve të tyre, të klasifikuar si të burgosur me rrezikshmëri të lartë. Krejt lehtësisht, natyrisht edhe mendimin e stafit aty këtu, kanë arritur që të kalojnë të gjitha këto gjenda dhe në përmure të dalin në liri në mënyrë të kundërligjshme. Në vazhdim, ndiqeni rrëfimin ekskluziv me të burgosurin Bujar Basha, I dënuar me 14 vjet e 10 muaj burgim për vjedhje, pra njëri prej protagonistëve të arratisjeve më spektakulare nga Buxhet e Kosovës. Shikues ndëruar, rrëfimi që do të ndisni në vazhdim është njëra anë e medaljes e cila rrëfehet nga vet protagonisti Bujar Basha për veprat e kryera, arratisjet e tij spektakulare, sjelljen e drejtësisë në raport me të, trajtimin e tij në burgun e Dubravës dhe akuzat që ai ka ndaj të tjerëve për siç pretendon pa drejtësit që I janë bërë. Ndiqeni rrëfimin e Bujar Bashës, protagonistit të arratisjeve nga Buxhet e Kosovës. Unë jam Bujar Basha, jam nga komuna Sajka, Shati Vranic, I lindur me 15 herë në 1979. Gjatë kohës të lutës kam qenë ushtari I ushtrisë në Dragë Kosovës. Jam I plagost. Nuk zoja asë një status për mënoj asë si veteran, asë kërgjënë për shakë që më njerë në 2000 në kamën burë. Babën e kam pas Rahman Bashën është edhe në Libra, e gjithëton dikon kërë është rabi luftës, gjatë luftës në Kosovë. Në vitin 2000, në në nësëllon 7 orë 2000 tës, gjatë një pastisë që në kam bërë në shpirë karabinerët, në kanë arrestu familjarisht. Këtë rast e dini edhe kjo mes lëvizdojt, familja Basha, dhe vonë nanën, babën, vlaun, muë, dhe në kanë akuzu për grabitje, përfshinjë dhe babën tëmë, dhe sa është rupi burgit Serbijës, dhe monë për burgit për kuplës, në kanë akuzu për grabitje, babën tëmë, nanën tëmë, smu që ka qenë, vlami tëmë burimin, disa shokë që kanë qenë aty në musafirë, dhe kur kanë marë në burg,
duke I pa pa drejtësit, se si jo ka bon, atë mendova që me arratise do të bajt diçka dhe do të dalë jashtë dhe t'i kërullej punë, t'i ka dhe që s'on shtaj jashtë ka po thonë një, po më qëka I tërë. Atëherët kjo arratise e me shku në të institucionëve shtjetit, në atë kohë që ka qenë urmiku e në fillim në të farë shëpërkeja që kona qëtë politia jonë, e prokuroria. I shkoj për shtati për të bëhë gjonat dhe për të bëhë gjonat në mëntem, gjdo sen që ka shkoj në mëntem, gjdo sen. Dhe kemi qenë një grupi këpe 14 vetë në Burgë, limoni në kom të rëstu. Unë në rati kam qenë kur e ndënu familja ime, vlave jam Burin Basha dhe 10 vjetë, baba jam Rahman Basha dhe 10 vjetë, nëna jeme Hajrije Basha dhe 5 vjetë gjysë, dhe shoki jam Bira Kateria dhe 10 vjetë. Pas se kërë mu më kanë dhonë në rati që kam qenë në, Unë kam zonë dhe kam marrë në Burgë dhe unë I kam pranu verpat. Isha 2-3 mështë tipa në I verpën që kam bo një verpër, se ishë në pyte familja, ishë në pyte ndere I familjes. Gru unë nuk më kanë morë përshka këtë gruja e 7 tonë atë ku. Dhe shumë pare me më konfisku në shpi, gjatë karabinerve, më kanë qenë basica e policis të karabinerve, të italianve. Shumë pare me konfisku, asë njerë pare s'ka ndalë në gjyqë. Asë njerë nuk e ndeshë mu si prof që jenë zonë në shpi, ato pare në zhdupja, në voluka, ka shku në këti, ka qenë sasia ma pare. Pasaj, Me që pak, ju kanë konfisku juve para në shpejtë? Po, gjatë arrestimi që janë konë në shpejtë, më thonë. Ka janë konë ato para? Po, po atë kanë pas, kjo ka qenë fillë pas lutës, ka pas, po atë kanë pas për ardhe në murë me sene në lufte, gjona, që kanë shkanë ardhë, dhe me thonë, jam murë në gjatë lutës, Njerëz që kam qitë, që kam qenë sjoshtarë, jo që kam dishtë unë, po që kam qenë sjoshtarë, kam pas një vit që kam ditë ullën që shkonë për rrugës, për Kosovës, për Maqedoni, gjatë kohës, rëfëgjatëve. Edhe kena qitë atë kohë dhe ushtarë dhe komandonë të atë të plagosën për më shku më shërru në Shqipëri. Atë vje kam ditë dhe gjatë të kohës, atë që kam murë dhe dëparën, dhe më thonë që kam qitë njerëz. Në të kohë atë. Jo që kam dishëm, më pojtë, me kanë ku njerë dhe të pojtë muaj, dhe kam murë pojtë. Një pjesë pojtë dhe kam pasë si familje që janë pasë. Dhe që të pojtë që në murë shpijaj, me në konfisku dhe asë njerë nuk e ndalë në gjyqë. Unë I kam përku një që njerë në sonësë, që përku e në pojtë nuk e ndalë. Ka e në shku, e në vidhë nga karabinertë italianë, e në vidhë nga gjukata, apo dikush, pojtë ndalë. E ndalë është qësasie vogële arit, dhe do pare, do franga, do makra, do franga, e konjë, 18.000 franga, që kam të bosha, në pojtë nuk e ndalë. Nuk putu me I ma të tu, ma të utje, përkët punë, se është procedura kjo. Gjatë që I kohës në kam e arratit Katar I Burgit. Jam arrestu, jam ik, jam arrestu, jam ik. Sojrën I ik, sojrën, Katar. Dujarë për Burgit prezidentit, dujarë për Burgit Dubraves, pavilojit dëgjë dhe pavilojit tash, për Burgit Dubraves. A mund është më në kalzu në erë herën e porë, që është një arratis? Në prezidentës jam arrestu, mas 15 ditë jam arratis I Burgit. Që është arratis? E kam të sujtetarën edhe përmes dorës në kullën të bukët për zërët dhe prapa zja fiksat edhe e maratis. S'ka pas rruaj atë e? Ja, po ka pas rruaj, po kja ka qenë afsi tash. Për me ikë, ka qenë afsi, për me ikë e ime, s'ka mundi me... E kam partit atë momentin e dëpë të stafit, politit të gardionit, kur s'ka mundi me më pa dhe kam ikë. Pas taj është zëbohen e madhe, mos e që dini dhe ti, edhe ti, atë ku e bëse që dini dhe ti, është bërë modhe me televizorit nga Lëvë Kërmërina, nga Kronika Zë, që ka qenë është bërë shumë e modhe, Bria Bosha ka bërë kështu, Bria Bosha kështu, mandej, ku jam arratisë në Birburgu të Dubraves me Burin Bosha në është folë dhe në kësilën sigurimin nga Mihaj Shtajneri, rastë janë. Që është në kësë sigurin në Kosovë, përshka këse ata bojnë në ata vrasin dhe bojnë kështu. Gjënë Zë, që ka është bërë në Kosovë, është në pështet, në ka pështet njeve. Si do mos në thinë në përzenit, dhe si përfundim, mu me në fut shumë grabitje. Shumë grabitje, o konë stafi, dhe mon, paneli, o konë ndërkomtar, Kërë jam vetëmirat që ka qenë për grabitin në Kosovë, është rastë jam që është mund nga në komptarë për ta gjekuar rastin. Dhe me thonë ma shkurt, mund nuk më kanon zgjidhje institucionet për me kalëzu që një kohë që shtonë. Dhe mas 5 viteve, une, mështë jam ma vepër për një vjetin, 2003, dhe nuna ma vepër për një vjetin, këtheja të gjikim Londa, sa rrëma më të rëgu, këtheja të Londa të gjikim, Londa, komplet familje të ime, Londa, dhe prap një gjikas në të komptarë, I dënon 4 vjetë familjen të ime. Dhe në 2005 merë vendim gjukata që prejme dhe I shpallë pa fajshëm. Blavin, nonën, babin, që Allah fajshëm. 5 vjetë, hapet mes televizoreve, del mes medjave, se këta janë familja Boshave, kanë bërë kështu, kanë bërë ashtu, gjithë shka shka njëzit, dhe mas 5 viteve del
Që është e pafajshme familja, o kërftohet, unë e ka morë vepër në vjetë, po se këndë në thujnë mua, ki bëni vepër në hanë, dhe të shosha po, se ishë bytën dhe familjës, se ishë bytën familja, baba, të shosha mos më desë baba në Burgë, erdhe në kryqë që kushë në të komtarë, granë thunë që hajli e basha, ka shku Raman Bashën me mes kufirit, mardarë, ka shku ka vizitu, mes neve, ka shku ka vizitu në kërë kuple. Dhe më thonë, është akuzdu për atë rasin, baba em, ku ka qenë në Burgë Sërbijës, dhe është akuzdu baba em që ka morë pjesën në mund gjë me graditje. Dhe qëndrimi janë në Burgë ka qenë nuk di vishë në kodën Sërbijës. Asa që e kom politikisht dënu, i kanë mojtë ma kërë dënimi, thone. Nën vjetë kom posë izolim nga Stafi, nga Burgu, nga qendra Burgu, Kosovës, që së me thonë në person filan fisiki, nën vjetë. Unë kam posë izolim, vetëmi, e kam posë gjdo 15 ditë më në luftdhoma, të më tajtu mu njerës, ka posë u njerës rrasë për krimi lufte, ka posë njerës, e më tajtu ma ta njerës për krimi lufte, Me atë rajinë në aty një mbështu në bajë krimi, që është krimi më i rëndë, pa më ashtë që kam bëhase nga bëhaja, problemi të tjetër, po jam tajtu më ata njerës, me janë morë së roba për dhomë, më kanë lënë veç papuqen për gjomën dhomë, më kanë bërë provokimet për i matë ndryshmeve, për pos, me më rejës nga në rej, me më rejës me në rej, për tjera gjonat, gjitha gjonat në nga mbështë, kanë matë këtia që eksistojnë, për fshin Burgu i Mitrovicës, Burgu i Prizrenis, kur ka qenë e Klausia, kur ka qenë Jeff Shesteri, këtu, doktor Jeff Shesteri, ku ka qenë haki e majore të dhe dhe ku ka qenë haki e majore, dhe i kora puna që une e kam punja në kesë të ulikësi që më kanë lypë pare, mu bërëm shumë vikend, ku ka qenë rrasë 2002 majtë këtë dhe në vikend. Kush e ka lypë pare? Pare, s'po të të flasë me njënë, se mu më kanë lypë pare, në kam mëllë njësa njëzime të bo pazare, të bo ame që ka që pare, t'jep që ka që pare, del që ka që pare. Dhe mon që njëzime jem që une kam pas, ja kam qitë, Ja kam tregu njerëzve, haki ma gjoj, përfshin, haki ma gjoj, gjithë original, unë kam shku në vikendë, për njështë kam mojtë më shku në vikendë. Dhe, jem halon me kategori jem. Jem me 10 mujë kam burg, me kryu për fundin dënimit, jem me kategori. Jem me kategori dhe të të mëri shumë të lartë, dhe mund kategoria ma lartë dhe aty në që është. Ma bojnë eksperimente, mu më qojnë për një pavilonin në pavilon, më rojnë për një pavilonin në pavilon. Bojnë eksperimente, nuk di që shbonë dhe gjona ma qijat, kushtet në Burg, Dubraves, janë shumë qia, sidomos mjekimi është shumë i keq. Mjekimi të, sidomos ashtë kam problem me dhamë, dhe i problem që të pa tjetër me, ki njerës që kam vdekë të që i kanë lupi, kanë thonë stave, që kam të mjeku, si të me shku, se kam problem me zemër, që kanë që kanë bëjë gojë me tonë, kanë vdekë një dhomë për zemës. Sidomos, është pak udhësi shumë e madhe, ushqimi është katastrofal, që 5 vjetë që e di unë e kur me një ushqimi së shumë tru, pashtet arget së gjokë vove, pashtet arget së gjokë vove, pasol, pasol, dyja kom pira, njerë pira një orë, s'ka, që të kjo e menuja e Burgut Dubraves, nuk ka asë një kusht, asë një kusht. Pa më rrështë, pe që tu që dhe që të njësë që ka i papakimu, më kapinë në qenë vetëmi, pa rrështë se kom furë për fajë, ka dhe realitetin, në kuptën. E marim vesh, nëse ju do shkojnë për Nuk e kam problemat musën, nuk pes gjëtë mije pitumit. Unë jam halon me kategori, për shkak që si jam kësipi e vikendit. Kem njerës që ka një ikhbi burgit të jam t'i përmeni me hejme, a ki njerës që janë tash në pavlojnë gjash. Që ka një ikhbi e vikendit dhe nuk është vu kategoria. Po sam për foli e vete, s'kam dhe të foli për bëgos e tjerë, kushtet janë katastrofë. Dallavere, sa të dush. Korupcion, sa të dush. Qysh, qëfar dallavere? Qëfar dallavere, qëfar korupcion? Qëfar dallavere, këtu ki vjen njëri, shkon vetëmi që i zhjetë telefon, apo i zhjetë diçka tjetër, e ndalushme, që është ndalushme. E janë të rëgullohet Burgu që të të mëngaj 6 mujna për atër fa stani ato, se sonë tha me shku pejati pavilonin, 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 me shku a 5 ku e kona vëndësim. Kini e që nuk shkon taj 2 vjetë, po kini e që mas 2 jove, pej vetëmi, së këtë e do shkon, a 5 ku e kona. Më thonë, familiarizum, e ka se be, po të zaka, po gjërtë mikës, po dhe shka, po e ka lidhe mas lidhe, bon dhe gjona dhe dalin. Ki njerës që Pa më rrasë si shtash o pshilë puna pak se jenë të rrugun i pavilion edhe po kanë qapë për i bojnë televizit se së po kanë qapë e bojnë se po kanë mund është nga kese mojë burgët. Tani, mu e 100 herë nga stafi i qullet Delta Brava. Ma shanë nana. Direkt së kur qështë me thonë që ashtë më tyje, së përdu më shperë në atë njësë të jenë pra kamerat, ma shanë nana. E pata thidhura të kërë nuk e di jemi që kemi mdo këtë ka dritanemin, e njohen këtë të gjithi. E pa të atyre kon si dojtarë, si përfaqësë si dhejtë atyre, e pa të atyre thashë qaqë, unë nuk e di që e këmë bëj juve, po qështu qështu më dojë pa dy të ditë, një siti që ti o dheqë, erdhë më shajti më thakë shtu, unë kem kuna pasitë, se të e kini punjo ta, por me regullore,
Betim, me rregullore, me rregullon kryesues të qytetit, do të më kon një bugosën. Në prezencë në dhomë kur bën pastisja dhomës, këtu nuk bën lejohet kjo. Pa arsye se mund stafi për inatisht me të vendos një fik, një drog, një telefon dhe me të çu aty ku bëdan. Këtu kem një asë njëri që ka pe pavelojë tash dhe çun pavelojën për dhe shtër me fik. I mund të bëj stafit. O shtër me fik un ka desni, jo kanë as adem gashi. O shtër një me fik e kanë çu për çështje hakmore për jashtë, paguam me parë dhe o shtër një me fik, o shkype kohë, kohë shky njëri, o shtë ka problem gjithë në verë, është në mëlqizja ka njëri në operacion. Ka mëndi ka pështu njëri, bo, që ka pështu. Në më thonë, këtë të bonë e prapavija. Dikush zinje të bonë i për delavirat madhe, nuk bonë të madhe për tonë. Dikush një send vogël e banë dhe bonë shumë e madhe për tonë. Ma ndaj edhe fyët, ma ndaj edhe rejë atë e përgasën. Kje ma të të imet, bonë, pavilion. Pavilionin ku jam unë në kaqë, atë rejën të përgasën. Cëllin pavilion? Pavilionin kaqë. Musë më bërre, po rejën të përgasën. Rejën të përgasën. Peshë të pavilionin ka ndonë njëri që ka kërë në stadion, me ka kësui pej nëllë me kërë bam, bam, kërë me kërë. Për shkak sa njëri nuk ka po dhënë, nuk ka po dhënë në zikon qitë në spital. Mu të ajtu në spital, e jo me mojtë njëri në smut, njëri mentalisht, me mojtë në atë majna. Kur po thu, ka edhe veprime korruptive. Ka. Qfar veprime korruptive? Po, t'ja një sprej pavilionin, pavilion me kalu. Një është me kalu pe pavilionit. Po shemë, ta dojmë shemë, pe pavilionit dësh, me shku në tresht, tresht është pavilionit e avancun dhe gjashi. Sa pare dhëtë me dhonë me kalu? Po, më vajt, vesh, këtu s'ki shka flet në një mjero. Në një mjero? Tas, ja, s'ki shka flet. Kujti e për në të pare? Jo, si në mjero. Ti me shku pejtja tjetë, me shku në të blirë, po samë kështu me pjosh përgjësin, do të mjohon të mjero, me shku në të blirë, apo s'pe komunis. Kujti të mjohon të pare? E që një ensë me komunis dhe këtë bonë vëzit e këthejnë a pesh prapë, marveshe. Pse si ka përcu kushet, apo ka pli hapa, apo ka përdi shkallë, dhe këthejnë prava pet. Po atë jam urën dhe mërë mirë. Po sa me pjosh përgjësi. Kujt pidojnë pare? A, nuk e di kujt. Mu e folë për vetë vetën, po nuk më flasë për... A ke pasu ferte për shumë? Unë kam pasu ferte, më thashe kam ngjëzimet. Unë i kam ngjëzimet. Kuj ke bëtu ngjëzimet? Të bëmë dhe pëntuajnë se tjarë. Ja kom të zuha ki ma gjohat dhe ki ngjëzim. Mërana i ke ngjëzu? O ishë ngjëzu në të bëmë, pa në të lakë ti lujë 5 njero. Të thonë aja që une nuk muaj nuk jam marrë pojtë vetë për i merë, të kja njës pejtë, ma të vë, pej ma të mojtë e endë, mërë pojtë të pojtë të ndarë. Edhe shka ka bodhër i të edhe këtë? Edhe qatë e ka punën e kom masi dhe e kom shku kërkesën e u lekësit që po më lipin para me pëshu, unë e kom shku në vikend, për në vishë se kom të shku në vikend. Kalëzëm, bujar për arratisit që i ke po. Arratisit thash mu me në punu. I e kon shumë i shkath në arratisit. Jem kon i shkath. Kalëzëna, qysh i arratis herën e parë, herën e dytë, herën e tretë, herën e kërë? Herën e parë e marrëzin nga prezidentin nga stomatologjia. Kam shku me e gramin dhe nga mikë, kam pas prezidentin e 5 vjetëve, ju nga mikë. Qysh? Si mi kanë të gjithdurë për me, nga mësui për 4 katë, nga mësui, 8 katë në mërtet, të oredi, për pjesës mëra për në këtonë, atë, si për dikur oredi, edhe për aty që kam mësui dhe kam mikë. Hera parë ka qenë. Hera dytë ka qenë, kërë e marrëthisën e ka qenë, kërë e marrëthu familjarisht. Në Burgu në prezidentit, më të gaboj ka qenë muj të tërë. Se misë në shatërë e marrëthu, gjimitës, edhe muj të tërë ka qenë se 5-16 ma shumë një kam marrëthisë. U më kanë zonë në shatën Shirok, dhe më kanë muë për aty, më kanë transferu në Burgu Dubraves. Dhe në Burgu Dubraves e marrëthisë dikon pak pa fillu, në fëtë vitës, gjëmi, dhe më thonë, dhe pe pavilojë të është. Qysh? Këna për heken, heken e kemi prej, dhe nga konë një grupë për kaseve, dhe këna të nëtu mesurës një të mesnës këna ikë, dhe këna dhe problem. Qysh këni dojnë, qysh këni kalu krejt këto, këtë mosat sigurisë? Qysh këni kalu? Nga këtë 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 mosat sigurisë. Ska pas parë? Ja ka pas sigurisë, po ju mosat sukus janë sot. Pas taj më kanë rrësu muhe, kam le një 4-5 muhe, më kanë rrësu dhe së fundi e marrëtis nga Burgu, prap, në pavilonin në Dubraves, në pavilonin në Gjësh. Une, Burin Bosha, Vlarja, dhe Anton Allaku, i marrëtis, dhe kemë nëjë të një 4-5 muhe, unë jem zonë, Vlarja një, të një zonë Vlavi, më ndej policia ku kanë shku masi, është liru familja ime, të kaldova njësa Romës rru, një siti special, në prezen, ku kanë shku me bastis, shpirë, me bo një kontrolë dhe, ja. Nënës te me 5 mjerë ja kanë gjithë në qëndë. Edhe nëna ku i ka këshirë pojë në qëndë nuk janë, që ka këshirë me njerë, e ka shku në policimile më rrasën, se kanë gjithë në vjetë pojë, që ka që pojë në vjetë, ka thonë hajtë më sëjë një familje kriminele, kush mirë me juve. Asë se kanë mërë për asë është nënë te me. Në më thonë, krejtë të gjona e në bo, ti mbulu vepat. Unë për flasë, unë kam 10 mujë burgë. Ma pak se 10 mujë burgë, kam, a i thonë ti rysë selitim.
Nuk I thonë se lezim betim tina nëse ti mërë mund ton kohën në këtë presjan. Ti mund nuk më shtim, nuk mund me mështimu me bo me menu mion për shtetë temin apo për dikam tjetër, për cilin kam kondibu e kam plogën, kam me plogën gra. Nuk mund me mështim me menu mion e kur ti mus me hap asë një mundësi ma të vogle me tërku se ku që mune. Si që të mund shme kjo? Ti haratis disa arbër, sa ta s'ka mësu. Ka që, dhe, bëse me betim, pej vitin 2002, e dej vitin 2012 janë 10 vjetë. 10 fëmi mund një bo me grue. Janë 10 vjetë, unë një kohë e gjokat një dekadë. Ashtë, njeri të dëshën, mëjna 10 vite më dëshën njeri, jo e mëjna 10 viteve. A kuptonë që bojnë spektakl, kërë më qojnë transport, dikon kërë më qojnë gjithin kom me ndurë, bojnë spektakl, dali me kalasha, me mos kanë kry, bojnë spektakl në përruk me alarma, me shalarma, bojnë cilë që qërë, janë pale shka ka bojnë, që në fanë e njëri që ka po 5-6 veta, 7 veta, që ka. Tutën bojarë, tutën që bojikë. Se? Po tutën që bojikë se ke i 4 herë. Po jo, nuk, që kom i 4 herë, a janë si jemi që i 4 herë, po ti nuk i detë me më tërën me më smenë muë. Po për sa të shtruin qasë shumë? Për sa shtruin qasë shumë? Jetë mi kushtet, a ditë shumë s'kam vetë asë fitness, asë futbol, asë një sen nuk kam vetë në Burgu Dubraves. Shikues ndëruar në tëzët rëfimin e Bujar Boshës, protagonisti arratiseve nga burgjet e Kosovës. Në vazhdim juftoj të ndis një rëfimin e njëtë burgosuri tjetër I dënuar me 30 vite burgim për vrasje të rënd. Në këtë rast, ndisheni njërën anë të medaljes të cilën e paraqet veti dënuari për vrasjen e kryer në mënyrë mizore dhe për të gjitha veprimtarit kriminale që si pas ti I janë zhvilluar për të trektuar heroin. Ky I dënuar me 30 vite, tashmë ka vuajtur 10 vite burgim dhe do të flasë gjithashtu për kushtet në burg dhe kërkesat e të burgosurve. Ne nuk do të zbulojmë identitetin dhe fytyrën e ti. Juftoj të ndisni rëfimin e këti të dënuari. Në burgin e Dubraves jam mi akuzum për një vrasje, jam I dënum 30 vjetë, edhe pse në atë vrasje kam qenë vetëm pjesëmarrës, tjetër kush e ka ekzekutu, sëdaj njëri gjindet liri. Mërë është më në shpjegu çka ka qenë gjarja për cilën ju I një dënum? Gjarja pa ka shumë bja për shpjegojnë pika të shkurta, ka qenë Kosovë, që shë dëni dhe ju mas luftës, po një papënësi shumë e madhe, edhe në atë moshë kam qenë moshën 20-21 vjeqare, qyshën ka moshën 19 vjeqare, këmë fillu për me livriti qka, si rinia tjerë të I po tjerë të I lakmu tjerë, për me arri dirit e parja shpejt, kemi hi, do me thonë, biznes të heroines, transport, edhe si përfundim e gjithë kësaj, ka arri dirit e vrasje. Po thani që ka qenë një biznes I heroinës, që ka qenë shkaktar I kësaj vrasje. Më në ma shpjegu pak detajet që ka? Bo transporti si zakonisht ne kemi bo për mes Podgoricës, në Kroaci dhe në shtetet e Evropës, Turki, Kosovë, apo për mes Shqipërie. Linja jonë ka qenë për mes Podgoricë, Kroaci edhe me shtetet e Evropës. Edhe ne kemi punu si transport, ku si transportera, dhe me thonë me një fjallë, 500 euro me pagu në copë, dherën për Podgoricë prej Kosovë. Copë, qëka është copë? Kilogram? Kilogram, po. Teroines edhe përfundimi si gjithë kësaj njëre nga antarët e grupit I ka marrë 18 kilogram për me bo transportin, ajë transport nuk është bo, edhe ka orë dhere të vrasja. Edhe pse në këtë rast o vra njëri krejtësisht I pafajshëm. Që në momentin që të fillojsh me punu me transportin e lojev droga, ndryshme për bare, për këtu nuk e di, po të fillu prej heroines, për pjet, momentin e tralltis nuk I jipet as kufumba familjes. Personi I cili bën tralltin nuk I jipet as kufumba familjes, jo vetëm se ekzekutohet. Njërën matë përdorët mëndshme, normal me plëm apo me qka dë qoftë, ku fuma nuk I jipet familjes. Edhe, këtu ka ardhë puna për jenarë njerëz për më lidzi për më sharu në lidhe me këtë rast, se kush është tradhtori. Në fakt, tradhtori ka qenë I afërmi I tina, I cilin ditën kritike as vetëm njerë në kalemru në telefon, në ka thonë se në gjindën në filan vend, të një afërmi I tina në mësafirë, ne kemi thirë këta për me nga të regu se ku e ka shpinë, po sa ka ardhë kë, si gjdo I ri tjetër, kur t'jesh I armatosëm,
edhe e ka tensionu situatën edhe ka përfundu me vrasje për shkaun e stadion Burgu. A mund është më në shpjegu pak se ato momente kritike, qysh është tensionu situata edhe qysh është bua ekzekutimi I vrasjes? Po, situata e tensionu në njërën si kur tash që shim të bubu ma beton e ti, duke të akuzu tyje, po duke të py ty në lidhur me ato 18 kg drogë, pëse a ke pos dur ti, jo s'kom pos dur, në, e din që I ka marrë I afrë mi vetë, po e di, e ku I ka lom, dhe të me më sharu këtë pun, të ratin e lom veç plumi, edhe ai kush ka pun me të ka pun edhe me mu, edhe në momentin që ju ka e ka ekspozuar ajo armën, edhe pse na e kemi ditë që ajo është e armatosur mirë, por na s'kemi pas qëllim për më vraj. Edhe që kemi prit ai që e nxjerr dhe ka orë deri te vrasja. Çka ka ndodhur ku fomë? O hin dhe o psjell me kesën ai llonit. Ju ka qit biber edhe çka ka qit? Biber. Biber I kush. Për mos më dëmtuça. Ajo është lehtë. Momentin që të vrasësh për të rallëti, faktë nuk lën me dëmtuça. Në atë momente, kush ka qit? Ka qit një person I cili o përmen edhe gjatë gjykimit tonë, I cili nuk e marrë kërkush me ta. Kush e ka bo këtë pjesën e mështjeljes ti edhe vërosjes ti në këtë mënyrë? Persona që jën kam prezent ato. Unë e këpë me të thonë drejten asë ku fumën se këmë prej. Dhe me thonë, ju ke njësim pjesë marrës në këtë vrasje mizore. A jeni I pëndun si pjesë marrë si keni qenë? Unë jam I pëndun vetëm në atë pjesën që kam për këtë mund. Që jom hi si jeri, ku më gabu që jom hi në këtu grupe, që I ku më shërby këti grupi, edhe në tre që jo vroni njeri pa fajshëm, që jom kam pjesë marrë së të. Po, një pjesë e të burgusërve, që sot gjindë në burgjë, asë një nuk njëm krenarë, pëse sot jemi, kemi ronë dëshme ligjë. Mirë po, Edhe një pjesë shumë e mirë, jemi viktima këty në njerëzve cilët sot jenë karrikat më do më thonë, prej kuvendit e përpjetë. Si qeverit e kalunë e po dhe tashme. Ka njerëz që jenë, që jemi viktima këty në. Mirë po përderi so nuk ka shtetë, nuk ka kush merët me ta, në nuk jemi nevojë me dhona anë. Po do të vjen dita që unë do t'ju dalë edhe për bollë. Nëse është e nevojshme e përpuna. Se unë si ri, e si çdo ri tjetër, nuk kemi mujt na me bu nga rkesën me diri 150 kg me 3 kjerë, 3 apo 4. Kjerët I kanë posë këta, I kanë dërgun në Turki, ja kanë maru pudat double për transportin e drogë, lojt droga më ndryshme, shtu që A të djetë që një vetëm njërës të pushtetë shumë. Ka posë roste kur edhe policia nga ka përcjelë. Policia ju ka ndimu juve? Policia nga ka përcjelë, po, policia ka posë roste kjerët të policisë nga ka ndonë, nga ka nalë, nga ka mbotë, nga ka të I kalu punktin ku ka posë këfore. Ata kanë bashkëpunu me juve me transportu drogë? Ne nuk I kemi posë lidhjet me policinë, po ata, do me thonë, me retaciona nga ka ndalu 4 kjerë, me retaciona dhesë, nga ka nështimi dhesë 4 3 gust, 4 shmigacat, edhe një kërpora një mrapa në për cilë e kemi kalu këfurin në pont. Për kën kemi punu, vjen dita që do të reguim krejtë. Po për momentin nuk ka shtënë në Kosovë s'ki pëse flet me anë. Edhe pëse sët ata janë pushtet. Po ne kom një porosi për gjithë rininë në Kosovë, edhe pëse I kuptoj se nuk ka punë, nuk ka biznise, nuk ka Ata janë detyrum një farfur me u me vjell, u më morë me drogë, në momentin që t'janis më morë me drogë, u ka me orderi të vrasja, u ka me përfundu më bërgë. Në momentin që t'janis me kom përdoru si drogës, a I do më zdo ka më bu hajnë, do më zdo ka më bu, do me thonë atë farfurmen, tu ja fillu prej familjes, tu ja rej babën, tu ja rej nonën, tu mes në familje, e këndë diri në fund, ndoshtë ka me përfundu, o me nëj plaskitje tranë, në për shpijes shpëndodhin, plashkitje me vrasje, për shumë sene tjera, veç për fundimin e kanë dy sene, o burgin, o dhejon. Edhe unë e këmë një përësit shumë të mirë edhe të kjorë për ta,
që heroinën në Kosovë mos ta përdorin, se ma shumë përdorin zërë të meve se që përdorin heroinë. Një sasi dhe në 15% e përdorin heroinë. Shumica e marrin buje dhe zërë të meve. Ata e dinë ma mirë. Sone, unë po flasë për në atë kuën 2002, 2003, 2004. Qysh ka qenë tretmani edhe qysh është jeta në Burgu? Jeta në Burgu është problem serios. Jo pse ki presione prej stafit apo prej dikuj tjetër, po presionet vinë të fillu prej pendimit, senet, lere nuk jaden ati seni, deri sot e hopsh, pa morë parasysh si lirin, si familjen, si... Dhe me thonë, me ngesa krejt ty në vjen deri depresioni, depresioni, shkatrimi vetë vetës një mas, mirë po, të rëtmonin bërë, nuk mujna me thonë që është diçka në dëmë tonin apo diçka, sot me mundin e tynë edhe tonin një farforme, jemi mundu mi të i kalu gjitha këtu sfida. A më nëshmë kalzu kushtet në përgjithsi, që shë janë bërë? Po i kushtet në përgjithsi, unë jam kanë disa burgje të Kosovës, ato thirën para burgime, në ato para burgime 22 orë është më shetë, mirë po ushqime është maj mirë. Përjashtim e burgin e Dubraves, përjashtim vetëm ushqimi pak që është pak ma i cilësis dëpë, se nuk ka vrejtje tjera. Në burgje vazhdimisht ka pas ankesa se me bëm e pas pare. Edhe më rana Burgu të rënën si zëtë. Bile, bile, edhe më nëshme dalë jashtë. Për me dalë jashtë, në nuk e di, mirë po, së i përket pare, nuk di që atë thamë më në përveti, gjatë gjithë së i ku e kërku i si ku më dhamë. Mirë po, kjo më në të mendu anasjelës, njerëzit që jam pushtet atje, i kam viktimat e ty në mrena, i bojnë presjan aty në atje, o dhe të më kry që kjo punë është qështu qështu, edhe ata me ndikimet, si qëto vend tjetër vla, në Kosovë, me ndikime mundet me... Qka me bërë? Me jo do beneficione ma shumë të pasë. Qka bërë të këtë me ndikime? Po, june tash nuk pedi se unë ndrejtëri nuk pënaj, veç... Ti isha këtu mesin e të Burgosën, veç ka përfitojnë? Po, i ka qenë liku se tash... Në ku o kam pak maleri që tash ka njësë më shtremu prapë. Po, tanë, edhe nuk pe diju në nuk pe shokër kënë që është më javancu se tjetëri apo diçka kjo hapaj. Ka pas vazhdimisht informacione dhe lojme cilat janë publiku, se në Dubrov ka kontraband. Ka kontraband të njësë, pej telefonove, pej mjetëve të ndryshme kështu, naj thikë, naj sante, i të altia, bile që droga pijet koza mirë. Pa i për altia, ato jë dhe jënë gjithë, asë që këmë provas nuk di, asë që këmë po. Sa i përket telefona në të ku nuk ka po, se sët edhe në Alcatrazit, si kur të kishë punu, jënë dobro, edhe Alcatrazit kishë punu, telefonat kishë në dëpërtu. E sa i përket drogës, kryesisht përdoret marihuana, për arsye se ata, unë nuk e di kush e bjen, asë nuk e këmë po kush e bjen, e di që ka përdoru styne, po që tash ke pas rastet ti që kanë qitë edhe pite apo grabia me marihuana dhe kanë përdur në atë farfurmën tjetër. Në mesin e të Burgosënve, a ka përdorus të drogave? Çdo i dyti që vjen prej lirije, që i hopë dosje shtu, ajo është konsumus të paktes i marihuanës, të pakten i marihuanës, ka me heroine, me ekstazie, me... Dojë ndrësh me drogë. Kush pështen mrena në Dubrov? Këtë sasit narkotekve, heroin, kokain, marohon? Po... Unë nuk e di që në jadëntari stafit të o suspendu për këtë punë. Po, unë një sen e di, si Burgosën që jam. Nësë unë jam narkoman, edhe jam përdëru si saj. Ti si shoki jemi si të këmë diri, ti keme bërë që mësë mu mësë me mlonë kesë. Po tu që vishë dosta të bimë rana? Valoj, shumë isë në rastët, po. A e një mojnë stofi këtu? Ha? A e një mojnë stofi? Në nuk e di se s'kum provu kur me shti. Sinqeresht të thëmë që s'kum provu kur me shti, asë nuk shti. Se se kum përdurë edhe në liri, pas se përdurë asë në borë. Se për fund gjithë kësoj, unë e kam një apel për gjithë deputet dhe qeverinë arshmet
të Republikës së Kosovës që të treguin atë humanizmin ndaj burguesve, se na jemi të vetëm burguesëm që jemi dallum prej gjithë botës, që nuk gëzojmë kur farë drejte, duke filluar prej kushtit, kushti nuk është funksional, pastaj amnistia. Na jemi të vetëdijshëm që kemi rënë dashmë me ligjin, po edhe sot nuk nimi askush krenor për ato pse sot na jemi në burg. Mirë po, jemi me dënime shumë të rona, jo vetëm më, po gjithë një pjesë bukur e madhe e këtij vendi, burgi Dubraves sidomos, me dënime shumë të larta edhe do të më dhonë një mundësi për jetë. Deri në mos shumë të lartë janë të risocializuar. Disa kanë, do më thonë, kanë kryë edhe të në lojt e kurseve që egzistojnë. Edhe duke posë prasysh, jemi një shteti dollur nga lufta me pasuet e soj, si gjendje ekonomike, sociale, psigjike, dikone ka përcjell mentaliteti i kalun dhe kemi rënë dashmë ligjin, për çka i kemi dënimet, diçka shumë të larta. Do më thonë, unë si për veti po flasë, jam më rënë 20 vjeqar, jam i dënum 30 vjetë, dhe më thonë një jetë e gjysë, dhe më thonë shtetit dhëtë me të reagu humanizmin ndaj neve, që na më ju këtysh është njësë, dhe më thonë më ju dhonë një mundësi për jetë se cilit. Kush do qoftaj? Vetëm a i pletson, dhe më thonë, kushtet të risocializimit cilet e tina gjatë qëndrimin në bërgjë tjera. Shikues nderuar, ishin këto rrëfimet e dy të dënuarve që vuajnë dënimet në burgun e Dubraves. Në vazhdim, të shohim se çfarë thon menaxhmenti i këtij burgu për arratisjet spektakulare që kanë ndodhur nga ky burg. Si kanë bashkëpunuar stafi për këto arratisje? A janë ndëshkuar ata për këto veprime? Çfarë sigurie ka tani? Pse futen mjetet e palejushme në burg, si telefonat celular, armët e ftohta, të nxehta dhe droga të ndryshme? Kush i lejon? Dhe sa ka veprimtari korruptive brenda burgut? A ka të atill që janë zët brenda burgut të Dubraves? Sa realizohen të drejtat e të burgosurve? Sa arrin të burgosurit që të risocializohen për t'ju kthyer jetës normale në liri? Për të gjitha këto, ndiqni një intervistën me ushtruesen e detyrës së drejtoreshës së qendrës korrektuese në Dubravë, zonjës Zyrafete Ymeraj. Nga kjo zyrë bëhet monitorimi i gjithë burgosurve, po thuaj si gjithë burgosëve dhe gjitha pavionëve, perimetrit i jashtëm, rrëthuaj si burgut, vendponimeve të ndryshme, deri edhe jashtë dhe qendrën e vizitave. Qendra korrektuese Dubraves është një ndërqendrat më të mëdha të shërbimit korrektus, që për momentin i ka afërsisht 1000 burgosën. Në këtë qendër janë vendosën gjitha kategoritet burgosëve, të para burgosënit, burgosit e dënuar me shkallë partë, burgosit e dënuar me dënim plot fuqishëm. Kemi burgosin ende me kategori, edhe të para burgosin me kategori. Gjithë këto profilet burgosinëve jenë vendosin në doras, varsisht i dënuar apo i para burgosin. Një qendrë kemi që kemi të mbushën me të para burgosin, pa mundësi për shkak të bi popullimit, mi vendosin për qendrët e para burgimit, është nda edhe një sektor këtu të përvendosin e tyre. Në këtë qender janë edhe të burgosurit e smur, që kemi edhe spitalin e burgut, smur organik edhe smur psikiatrik. Gjithashtu kemi edhe dëshmitarët në mbrojtën, që janë një sektor të veçantë. Për pas këtynet burgosurve, i kemi edhe një numër të burgosurve që janë të kategorizuar me rrezikshmëritë ULT dhe janë të vendosën në pavionin gjysmë të hapën që ne e thrasim, edhe janë të lirshëm, edhe në aktivitetet e tyre ditore, si është qëtitja sportive, po gjatë tërë ditës punojnë edhe në brami janë të vendosën aty. Çfarë resursesh keni si shërbim korrektuesi në Dubravë për me mri nivelin e sigurisë që është i nevojshëm? Në qendrën korrektuese të Dubravës janë rreth 650 antarë stafit. 530 për tyre janë të uniformuar. Pjesa tjetër është personel administrativ dhe personel mjekësor. Për momentin, kishim pas nevojt kemi staf edhe
edhe më shumë, për shkak se një pjesë e stafit që ekzistues është ndarë në sektore tjera, që nuk është planifikuar për shembull pavionin dëshmitarëve të mbrojtur, një pjesë stafit të dashur me kaluan drej. Resurse tjera, siç e shihni, edhe resurs shumë I mirë, kisha thonë edhe është edhe monitorimi I burgut përmes kamerave, sepse zvoglon edhe numrin e stafit. Kisha thonë edhe çdo lëvizje dhe çdo thyrje sigurisë drejt për drejt vrehet nga kjo anë këtu. Nevojat janë që përpos kësaj pjese që është monitoruar nga kamerat, të vendosin kamerat edhe në ato pjesë që ende nuk kemi mbërri me vendosë. Të dhërësh ka pas vazhdimisht ankesa për kushtet cilat të ofrohen për të burgosurit në Dubravë. Qëfar kushtesh gëzojnë dhe sa gëzojnë drejta të burgosurit që vojnë dënimin apo banë në fazën e para burgimit në Dubravë? Kushtet që ofrohen që në qendrën korrektuese Dubravës jashtë akomodimi, që për momentin gjitha këto pavione ka hapsirë të mjaftushme, mirë për që t'jetë në gjitha në funksion, dhe më thonë, edhe është tjetër janë për shambull ushqimi, është I begat me tri shujta, dhe është për kujdesja shëndetësore, kalimi I kohës në për hapsira të lira, dhe më thonë, jo ofronë kushtet me kalu në hapsirë të lirë, për shambull në shëtitje 2 ose 3 herë gjatë verës, mrena dite, aktivitetet sportive, ku I kemi edhe salat, edhe fushat në jashtme, edhe kemi edhe salat mrena ku të burgosnit të zhvillojnë këto aktivitete, vizitat që të burgosnit të zhvillojnë, më pastaj janë pranimi I pakove për mes vizitave, është korespondenca, në korespondencë përfshihen shkëmbimi I letrave, dhe më thonë mundësimi I mbajtjes, dhe më thonë, me radio, me televizione në përdhoma, me gazeta ditore që burgu I ofrën, edhe mundësin që kanë dhe ata vetë, për me pas, dhe më thonë, kushte matë mira. Gjithashtu, të burgosënët, jo, një numër të madhë burgosënëve jo ofrot edhe puna, ku momentalisht rrëth 330 burgosin jënë të angazhum në punë. Sa ka hapsira? Që ju me bo kategorizimin ashtu që shkërkohet? Nuk ka hapsirat mjaftushme për momentin. Besoj që me funksionalizimin e pavionit ne, edhe me lirimin e pavionit 8, atërë do të kryohen mundësi edhe kushte matë mira dhe hapsirat mjaftushme për kategorizimin e burgosnëve. Në të kaluën edhe është raportu publikisht në media për këto privilegjet cilat I gëzojnë me ligjë të burgosurit që janë keqë përdorë me të madhe. Nga ana e menaxhmentit, duke I privilegjuar disa të burgosën dhe duke I mundësu vetëm një kategorie që t'i gëzojnë ato. Që shëndrën për në ato? Unë me të kaluar nuk du mu marë, po tash për ju siguroj se këto beneficione, që është fjala për pushimin në shpe, asë një burgosën nuk është të I gëzu në qofë se në ligjërisht nuk këta kanë. Kur arrijet afati kohorë, dhe më thënë shfrytëzimit, pushimit në shpe, dhe më thënë, kur I burgosni përfondon gjysmën e dënimit, ka sjellje të mira, atëherë I burgosni e ka drejten e aplikimit për pushim në shpe. Më përgjithësit pëllotë e thëmë që këto beneficione janë të I shfrytëzu ata që e meritojnë dhe ligjërisht ju takojnë. Zonja drejtoresh, duke e ditë, praktikën e kaluar të keqëpërdorimit të pozitës, për çka dhe kemi masa, disa prej masave cilat janë marë, menaxhmenti I kaluar ma nuk është, apo vazhdëm me qenë situata në burgun e Dubravës, si që ka qenë një periud të gjatë, ku për brenda Dubravës ka dënuar që janë zëtë, dhe që mund të gëzojnë gjithë çka, dhe ka dënuar që të vërtet mund t'i gëzojnë privilegjet, sepse I kam plëcu kriterët dhe nuk I gëzojnë. A ka zëtë, a ka grupe jo formale, cila të dhesin Dubravë? Nuk ka grupe jo formale, që jo dhesin Dubravën. Mirë po, mendoj që edhe nuk ka të burgosën që I takon një beneficion edhe nuk e gëzojnë.
për pos, nëse s'kam rritë, që shë thashtë dhe maherat, afatin kohor, ligjor, kohor, edhe karon dëshë më rendin shtëpjak. Ashtë dhe një aspekt tjetër I sigurisë që vlerësohet për dhënin e mundësisë për gëzimin e këti privilegje. Ashtë aspekt I sigurisë. Na e vlerësojmë, nëse I burgosin e ka dënim gjatë, a ekziston mundësia që a I dënumë mësë më na u këthy, për shumë nga pushimi, nëse I burgosin e ka pajtesë me pale në dëmtume, zakonisht për vrasje, pa u siguru mirë, se më varët jo vetëm është në pyetje jo vetëm siguria e burgosit, por është siguria edhe e komunitetit më pastaj. Janë dhe disa gjëra që duhet më shqyrtu në detaje për dhënien e mundësisë. Atëherë nëse një burgos nuk I dhe I jepet kjo mundësi, sigurisht që ka më parashtruar ankesa. Vazhdimisht ka pas raportime për raste të caktuara ku janë fut mjete të ndryshme për brenda qendrës, madje edhe me ndihmën e stafit. Cila është siguria tash dhe çka mundi me na thonë cila ka qenë siguria ma herët? Qysh janë fut këto mjetë e brenda? Siguria për momentin është e mirë. Këtë e tham me plot kuptimin e fjallës. Mjetët e ndaluara kanë hy. Edhe të burgosnit sigurisht që të tentojnë gjdo herë, pa ndërprej, që t'i fusin gjanat e palejume mrenën bërë. Në të kalumen ka pas mjetët rrezikshme që jenë gjitë, ato nuk mund asë ti muhojmë. Mirë po, në njërë të vazhdueshme kontrolët jenë duke u bo. Qëfar mjetë janë gjitë? Jenë gjitë armët. Qëfar armë? Armë zjarë. Jenë gjitë në pavionin një, ku kanë qenë burgosnit maherët, shumë maherët, ku kanë qenë burgosnit rrezikshme rrisëlarë. Po është edhe në pavionin 8, edhe aty kanë qenë të vendosin pavionin 8 dhe të burgoshtën të rezik shëmëris lartë. Gjithashtu e gjithë edhe një stilo laps I improvizum si armë. Cilat janë mjetet tjera të ndalune dhe të rezik shme cilat janë? Mjetet tjera të ndalune dhe të rezik shme mundet me qenë edhe një thikë, për shemë nëse të nëtua të futet, është mjet I ftoft, mirë po shumë I rezik shme. Mjetet tjera janë që janë të ndalume, janë telefonat, sigurisht edhe mjet lëndë narkotike. Që është përpunojnë telefonat në Dubra? Telefonat përpunojnë si zdëpën, derisa s'ka pengesa. Pse nuk ka pengesa të telefonave me qenë se është të ndalune? Ashtë parashtru kërkesa, drejturisë qendrore, për një pengus të valve, që është maherët, por s'na ka aprovo. E nevojshme, jo e nevojshme, po kishme qenë dëmëzdëshme, që të kemi një pengus të valve edhe në këtë qendër. Interneti api punëm të, Dubrov? Jemi të kyqen me internet që jemi zërtarë publik. Fjalla është, apo I punën mirë interneti të dënuarve në për pavione, brenda burgu? Sinqerisht me thonë, unë asë njerës se ka marrë telefonin mrena për me dita punën interneti apo jo. Po, a keni marrë informacione për I stafit që... Informacione marrën, po. Po bojnë selfie në burgë, në burgosën. Ka dhe rastet tjela. A konsideroni ju si një prej rëziqeve ma të mdoja telefonin, përmes cilit mundet me u bostë të cili skenari mundshëm për arratisi? Sigurisht që është I rëzikshëm edhe telefoni. Për skenu për pregaditin, dhe më thonë qoftë mrena, qoftë edhe jashtë, mendimis për jashtit. Këta telefona me cilë po thirin vazhdimisht burgosurit, apo lejohen nga vetë stafi? Stafi, sigur, telefonat janë kontraband që nuk janë të lejum, sigurisht që stafi nuk I lejan, mirë po për kunder kontrolimeve të vazhdushme që bëhen, që janë kontrolimet e dhomave, kontrolimi I burgosnive, kontrolimi I hapsirat për bashta, kontrolimi I vend punimeve ku punojnë burgosnive, kontrolimi në mënyrë strikte që mundohem të bëjmë në hyrjen që edhe ju vetë kalut, kontrolimi I vizitorve, prapë se prapë nuk po mundëm që të eliminuem, dhe më thonë, kontrabandën, futin e kontrabandës. Cili element I sigurisë po dështën që të dënumët po kanë telefona dhe po mujnë me komuniku lërshën? Nivelin, nuk isha thonë, nivelin lartë I sigurisë është nëse I burgosën I komunikon me telefon. A
A keni nxonjër më herët ti këm prej stafit që ju ka ndihmu kështu të burgosën dhe me kontrabandu mjetet paligjshme? Po. A janë marrë masat adekuate ndaj tyre? Po. Penalisht janë një numër prej tyre janë të ndjek ende. Pej punë janë largu me një herë. Kështu që kemi pas edhe vitin dhe këtë vit një rast të tillë. Dim se një pjesë të dënuarve këtu edhe kanë qenë narkodilar. Edhe marrë me trafikim të drogës. Po supozoj që një pjesë të ndër dhe jënë për dërgus drogës. Sa qarkullan droga në burgun e Dubraves? Që, të nëtimi për futin e drogës në burgun e Dubraves jenë në masa shumë, kështë a thonë, të mëdha. Kemi arrit me përpjekje, dhe më thonë, me kontrolat vazhdushme, që ta parandalojmë qysh në hyrje, dhe më thonë, që sidomos prej vizitorëve kjo gjë sillet. Rastet shpeshta kemi zbulu në qendrë viziteve kur vizitorët në njëra të ndryshme e kanë sjell kontrabandën, sidomos edhe drogën, edhe telefonin. Nuk mund ndoshta as me besu, as me marrë me mend kur një familjare, për shembull nona sjell në njëra më të ulta, kisha më thonë të përdorë edhe trupin e tyne, fëmijës vetë kontrabandën, qoftë drogën apo telefonin. A mundi më na tregu pak për arratisjet spektakulare të cilat kanë ndodhur në të kaluarën? Mbahet mend vitit 2007 për arratisjen e një grupi të personave me rrezikshmëri shumë të lartë. Çka ka ndodhur? Po, në vitin 2007 është organizuar dhe është finalizuar pas organizimit të burgosën dhe ikja e 7 burgosën nga pavioni i rrezikshmërisë lartë. Mendoj që organizimi ka qenë si brenda, ashtu edhe me mbështetjen nga jashtë. Ju e dini që arratisja është bë me ndihmën e një arme, ku një burgosni ka ardhur deri te arma, sigurisht ajo vetëm nuk ka ra, po dikush e ka sjell. Kush e ka sjell? Dyshohet që njëri prej oficerëve korrektues që ende është në proces gjyqësor që e ka sjell këtë armë. Dhe me ndihmën e jashtme është arritur që bëhet ikja. Mendoj që këtu edhe procedurat e sigurisë nuk kanë funksionuar dhe mrena vetë pavionit. Sepse... Së në vitoresh, qësh është bu organizimi të në mrena dhe qka ka dështu të ju që është mundësu mazane e arratisja të në? Regullat e pavionit rrezikshmërisë lartë duhet jenë përsaktuara dhe duhet për cilën, dhe më thonë, duhet zbatohen me përpikri. Nëse një lëshim bëhet, atëherë kushton shumë. Sigurisht që nuk janë përfill rregull ashtu qysh është dashur, sepse rregullat kanë qenë që të burgosurit mos të bashkohen në aktivitet shëtitje, se shëtitja kanë ikja ka ndodhur në gjatë shëtitjes. Domethënë, burgosurit kanë qenë në aktivitetin e shëtitjes, edhe është shfrytzuar arma pe këtij momenti edhe kanë ikur burgosurit. Në këtë rast, një numër të burgosurëve që nuk kanë pas drejt bashkohen në aktivitet rutinor të shëtitjes, jenë bashkohen me të burgosënit e grupit tjetër. Kështu që organizimi tyre ka funksionu, kanë arrit edhe që të ikon nga burgu i Dubraves, në më thamë nga pavionin e ku kanë qenë vendosën në burgosën e pavionin e rrezikshmëris lartë. A mundi përna përshkru pak detajet, që shkanë mëri që pe pavionit ne me i kalu krejt të stade pra, të sigurisë cilat jenë Dubraves? Unë ju thash edhe më herët që burgosnit kanë ikë prej shëtitores. Prej shëtitores? Prej shëtitores. Kanë shumë? Ndoshta nuk është planifiku edhe vend qëndrimi i burgosërve të rrezikshmërisë lartë në ashtu që shishë dashtë, se pavionin një është me largësi shumë të vogël nga muri i jashtëm. Edhe kjo e ka bo që ti mundësohet që me një shpejtësi shumë të madhe ata ti ofrohen murit edhe të arrijnë qëllimin e vetë që kanë pas. Do të thonë kjo ka qenë ashtu një mangësi që nuk është planifikuar edhe nuk është vret më herët, ku burgosnit është dashur të vendosen një pavion ku nuk është afër murit dhe ka kushte më të mira, më të vëlletshme të sigurisë. Aty ka mjaftu minutat, ndoshta edhe sekondat që më afrohet te muri dhe me më largu. Cilin perimetre kanë kalu, kërë kanë kalu pavionin e që kanë kalu muri? Me njerë kanë hinë zonën që është zonën ndalume edhe muri. Edhe e kanë kalu ata. Masa ne?
Masa ne kanë dalë jashtë, sigurisht që mendimin atyre që kanë qenë jashtë, që kanë qenë edhe të armatosë, këtë rast edhe stafi që kanë qenë për metrin e jashtëm, dhe më thënë për kullat vrejtuse, kanë qenë të rezikuar. Kështu që kanë shfitzu edhe ndimin për jashtë dhe janë largu. Kë rasti 2008-ës që shka ndodhë? Rasti 2008-ës ka qenë drejt për drejt në dimis prej stafit. Edhe për kunder, pasojeve që janë shkaktu, ka shkaktu ikja e viti 2007, prapë se prapë nuk janë marë masat e duhura, sigurisë nuk janë vlerësu, dhe më thonë nuk pa vlerësu siguri, jam jaftushëm në atë pavjen janë zhvillu vizitat në atë kohë, në vitin 2008. Kështu që, derisa kanë ardhë vizituart, sigurisht mendimin e ndo njërit që ka qenë edhe në përcjellit vizitave, i Burgosni është bashku me vizituar, ka dalë në zonën tjetër të Burgut edhe ka ikë. Mas këtyre aratiseve, cilat nuk ka ndodhë tash, po ka ndodhë ma herë, pra po flasim për disa vite, cilat janë mësimet që janë nxerë? Gjithë pësim, ko edhe mësim. Më njëherë mas ikjes spektakulare, kështë thonë që ka ndodhë në vitin 2007, personalisht i mum ka ndërgu, do më thonë se me bo një vlerësim tjetër, sigurisë, me ndru procedurat, dhe për një kohë kom punua dhe vetë personalisht në natë pavijen me të Burgosën të rrezikshmërisë lartë. Për pas ndrimit procedurave, me njerë në vitin 2008, gjithë siguria jashtme është përforcu me sjellin, dhe më thëmë me aprovimin e ministrit, për armatosjen e stafit korektus. Stafi korektus është trejnu, është certifiku për armë, dhe në gjithë kullë vrejtuse jenë vendosë armët. Për pas këti rastit, në basë rastit vitit 2008, vizitat mon nuk jenë zhvillu, vizitat familjarë nuk jenë zhvillu në pavionin ne, ku jenë zhvillu edhe më herët, ku ka ndodhë edhe rasti i ikjes, ndërsa në vitin 2010, gjithë Burgosit e kategorizuar që paraqisën rrezik për ikje, jenë vendosur në pavionin 8. Është për 7 pavionit 8, dhe më thonë, si nga ona fizike edhe nga ona procedurale, për vendosin e këtyre të Burgosëve, kështu që në matutje nuk ka pas ikje pre vitit 2008 e tutje. Sa më rrim që të dënuarit që e vujnë dënimin në këtë qendër, të risocializohen dhe të bëhen gatshëm se t'i kthehen shoqërisë? Për pas punës dhe aktiviteteve, dhe më thonë, tjera që janë rutinore, aktiviteteve rekreative dhe sportive, të Burgosërve ju mundësohet edhe kryerja e trajnimeve profesionale në këtë qendër. Në këtë qendër kemi tri punëtori, ku i kemi të angazhum një numër të instruktorve që kryin trajnimet në ndryshme profesionale, si që janë për shembull trajnimet për ajustator, trajnimet për hidroinstalus, trajnimet për murator, për elektricist, dhe një numër i të Burgosënve këtë vit dhe vitet para proke janë certifikuar këto trajnime. Ka raste që mbas lirimit tyre edhe janë punësu jashtë a Burgut me aftësimin e tyre profesionale këtu më rena në Burg. Për pas aftësimeve profesionale, i kemi edhe shkollimin e mesëm në këtë qendrë korektuese. Për momentin janë bi 90, afërsisht 100 dënuar që e vijojnë shkollimin e mesëm këtu, në këtë qendrë korektuese. Kjo shkolle, qendrës korektuese, është pjesë e shkollës mesme teknike në Istog. Këtë vit i kemi pas 21 maturant, edhe që gjithë e kanë kry testin e maturës, ka qenë një sukses i madhë. Pas të gjitha këtyre që na rrëfyen të Burgosurit dhe menaxhmenti rreth Burgut të Dubravës, pa dyshim se në këtë burg paraqitet nevoja që të bëhen shumë ndryshime. Këto ndryshime janë kërkuar edhe nga vetë menaxhmenti i këtij burgu, në mënyrë që të ofrohet siguria e nevojshme dhe që të krijohen kushtet për të mundësuar realizimin e të drejtave të Burgosurve. Në shërbim korektues jam i ri, po thjesht kam ngrit disa shqetësime vazhdimisht
nivel me riorganizimin e gjithë drejtërisë qendrore, po ashtu edhe qendrave korrektuese, qendrave të paraburgimit. Mendoj që duhet më bë një riorganizim patjetër, një ritrajnim, një rifreskim i trajnimeve për gjithë stafin, tu përfshi prej drejtërisë qendrore edhe gjithë stafin e për qendrat korrektuese të tjerë. Zhvendtarmen mendoj që duhet më organizu pak më mirë, më rifresku rregullorët e mbrojtshme, po ashtu tashmë që dini që ka hyrë fuqi ligji për ekzekutimin e sankcioneve penale, po ende mungojnë rregulloret e reja. Ju siç e dini tash kemi edhe të lashën raport me hapësirën edhe me desh nuk kemi mundësi mi vendos sepse pavionin ne siç e patë edhe më herët jemi të renovu, ndërsa në pavionin tjetër tjera është një mbi popullim shumë vonë ka filluar me funksionu dhe burgu i sigurisë lartë. Po ashtu e kemi pavionin 2 që komplet është i mbushur me të paraburgosur, që në tarmen edhe ajna këshyn funksion në raport me kategorizimin e të burgosurve, që ishtë deshtë me shkunë në për qendrat e paraburgimit, po të njëjtën kohë edhe qendra paraburgimit që veç është gati në përfundim e si për në ngërdosë. Ku është ndëruar disa prej problemeve për të cilat ndoqëm rrëfimet të të burgosurve janë shqecimet të ngritura nga organizata profesionale dhe pavarura që kanë monitoruar vazhdimisht burgun e Dubravës për të vlerësuar kushtet e jetesës në këtë burg dhe respektimin e të drejtave të burgosurve në përputhje me standardet ndërkombëtare. Monitoruesit e qendrës kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës thonë se gjatë monitorimit kanë identifikuar mjaft probleme të cilat drejt për drejt ndikojnë në shkeljen e të drejtave të burgosurve. Qendra korrektuese në Dubravë, nëse e shohim në perspektivë, ka përmirësime, në kuptimin e respektimit të drejtave të njeriut dhe përmirësimit të standardeve ose infrastrukturës fizike apo të banimit. Janë bërë domethënë renovime të herpashershme ose të vazhdueshme, mirëpo ende mbetet shumë punë për të bërë në kuptimin e akomodimit ose të banimit për të dënuarit. Të dënuarit kanë ankesa ose probleme nga akomodimi ose kushtet e banimit, ka probleme për faktin se të dënuarit vendosen pa kritere, domethënë nuk merren parasysh disa kritere bazike kur vendosen ose sistemohen të dënuarit si janë kategoria ose pesha e veprës penale, kozgjatja e veprës penale, rrezikshmëria, mandej dënimi, domethënë për çfarë masë aplikohet, domethënë këtë kuptim kemi pasur në vazhdimsi probleme edhe incidente. Vetëm të përmendim incidentin e fundit kur incidentin e dhunimit i cili është domethënë skandaloz në kuptimin e drejtave të njerëzit për vetë faktin se një i dënuar me vetëm 20 ditë dënim është vendosur me të dënuar ordiner me 5, 7 apo 17 vite dënim. Domethënë qendra korrektuese e Dubravës dhe gjithë institucionet mbrana sistemit korrektues nuk ofrojnë programe të mirëfillta rehabilituese ose reintegruese. Ne shohim nga vlerësimet tona dhe dhënat se recidivizmi në burgun e Dubravës dhe në gjithë sistemin korrektues është i lartë dhe mbi mesatarën evropiane. Kjo domethënë është shqetësuese për sistemin tonë dhe politikat duhet të fokusohen në drejtim që të punohet më shumë në programet resocializuese ose rehabilituese. Duhet të fuqizohet më shumë kapacitetet e shërbimit social në Dubravë, të cilat janë në mangësi, domethënë ka vetëm diku 14 ose 15 punëtor social, e cilët neglizhohen ose nuk përkrahen shumë. Puna atyre nuk vlerësohet sa duhet. Kemi në anën tjetër se harrova të përmend edhe panelin për lirim me kusht, është një institut që është motivi kryesor për sjelljen e mirë të dënuarve, ndërsa ka mjaft akuza ose ankesa për këtë panel për performancën e tij. Domethënë është një numër i madh i dënuarve që presin për të liruar me kusht, ka ata atill që domethënë shqyrtohen për 7 apo 8 herë dhe refuzohen për të njëjtat arsye, ka ata atill domethënë që kanë për shkak të beneficioneve ose sjelljeve të mira që kanë gjatë vujtjes së dënimit, ata kanë marrë privilegje brenda burgut, ndërsa paneli për lirimin kushtit thotë se ju refuzoni për shkak se nuk keni sjellje të mira ose nuk keni përmirësuar. Kjo është domethënë diçka që nuk qëndron ose është në kontradikt me sistemin korrektues dhe punën e panelit. Kjo domethënë duhet të punohet. Mandej është puna e cila parashit me ligjin për ekzekutimin e sanksioneve penale nuk ofrohet për dënuar, puna e mirëfillt, që është elementi kryesor rehabilitues për ta. Njësitë ekonomike nuk janë funksionalizuar. E qendra korrektuese Dubravës punëson vetëm rreth 300 të dënuar dhe ato nuk janë punë të mirëfillta. Më shumë janë punë në mirëmbajtje, pastrim, higjienë e gjëra të tilla në kuzhinë ose lavanteri për brenda qendrës korrektuese. Ndërsa të dënuarit gjithmonë e shprehin, domethënë kërkesën e tyre të madhe për të qenë të angazhuar në punë apo aktivitete të lira çfarëdo qofshin. Edhe aktivitetet e lira janë të pakta për nga numri, domethënë edhe kjo ndikon në mirëqenien e tyre
fizike po edhe psiqike, sidomos kur flasim për të dënuar me dënime afatgjata. Shikues ndëruar, si që shikuat, problemet në qendrën korrektuese të Dubravës janë të shumta. Gjithsesi mbetet shumë punë për të bërë për menaxhmentin e ri të shërbimit korrektues të Kosovës, I cili duhet plotësoj kushtet për ofrimin e sigurisë në këtë burg. Menaxhmenti duhet të ofrojë kushtet e jetesës në këtë burg për të garantuar të gjitha të drejtat të cilat u garantohen të burgosurve me ligj dhe me standardet ndërkombëtare. Të burgosurit që plotësojnë kushtet ligjore duhet të gëzojnë të drejtat dhe beneficionet, si vikendet, lirimin me kusht, por edhe presidenti I Republikës duhet të tregojë mëshirë për të burgosurit që meritojnë falje. Shikues nderuar, siç e shikuat, sot kemi vendosur ta prezantojmë vetëm burgun e Dubravës përmes rrëfimeve nga vetë burgosurit dhe nga menaxhmenti. Sigurisht se ka shumë pyetje që për burgun e Dubravës duhet të përgjigjen drejtues të shërbimit korrektues të Kosovës. Ata kanë përgjegjësi që të ofrojnë kushtet për të burgosurit në këtë burg. Ata kanë përgjegjësi që nuk ka siguri të mjaftueshme në këtë burg. Ata duhet sigurojnë ndaluesin e valve për të ndërprerë përdorimin e kundërligjshëm të telefonave celular, të cilët sot janë mjeti më I rrezikshëm përmes të cilëve mundësohet çfarëdo plani për arratisje spektakulare nga ana e burgosurve. Menaxhmenti duhet të pyetet për dallaverët e shumta, të cilat u rrëfyen nga të burgosurit, për blerjen e vikendeve, për ndrrimin e pavioneve dhe për blerjen e privilegjeve të tjera. Për të gjitha këto çështje në emisionet e radhës do të marrim përgjigje nga menaxhmenti I shërbimit korrektues të Kosovës. Shikues nderuar, ne kaq kishim kohë për këtë emision. Të gjithë ju që doni të na shkruani, këtë mund ta bëni në info@betimipordrejtsi.com. Ritransmetimi I këtij emisioni bëhet pas një jave në mesditë, ndërsa deri në emisionin e radhës nga unë Betim Usliu, mirëmbetje.